Visjani do imitoj Marinën. O, mra figa. Ti? Marina, ma bëja malë zemë. Që parë? Unë Marinë memën. Qypra? Ti, Luanën, jakua e këtë këtë. Kësh, ka mace, ka mace? Mace, s'kemi mace. Po se Marina ka mace, du të dhe në që. Ja, ja, ja. Që mace? Me vetëm kur të këtë. Okej. Marina në shpi me Geti. Po. Êshtë i ullu në këtë. Ja, ta një Geti. Pa, Geti, ku e kam në telë? Ua, kush në tela? Do atë qik në tela? Quf, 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 është zhur ma Marinës kur ecë. Quf, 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 se ecë si një macke, po. E si një potele, a? Geti, qa du në gatuar sot, shpirt? Quf, quf, a s'ka gjë, se i vejë unë piruin, s'ka problem. I vejë unë piruin. Ja, shikon sa lodhe sot zemra, quf, quf, vura pirunin, vura lukën, vura thikë, vura pjatë, harrova faceletën, quf, quf. E ka radhe në rezi. Më falë që jemi ke o pas o plas. Orez, orez, orez. Bo edhe ti në shpia vla që se. Jo më falë. Bo edhe ti. Baje. Baje. Më falë. Më falë. Më falë. Keni që që parë. Më falë. Nga trove gjërat. Jemi ke. Më falë. Jemi ke familja e maceve. Orez e ki. Rastë konkret kjo është mace Luanda. Orez keni që parë. A fitoni në i pik të me thëtë e shi që po bëjnë? Pa tjetër, pa tjetër. Ka pik. Apo Po e ku të dushë rezo. Rezi këtu më një, kjo është të pia ime, Gjergji. Pra jemi tek o pas o plas. Atere, prisa du të gjithë pjete të mira. Aty për para i ke, se sa i ka luan. Atere, një kërmil ka një guatë. Guatë ka, sa viza ka një cej guatë ka e kërmilit. E, jo, pipip. Sa ka? Edhe, prit, prit, edhe ajo për balë, 34, shumë mirë, e kalojmë, vazhdojmë. Atere, në vitin 1976, sa ka ndodhur në Pekin? E, ajo, shumë. Ka ndodhur një vrazje, po, shumë mirë, kalojmë, atere, një, më falë. Ato i qenë njërë njërësit, një pyet e kam. Do t'i lësë në njërë t'i qenë vetë, se në shumë dhe. E di pëse? Pse? Të t'a shpjegoj, kja them njërë të sekretin, se gjdo i ftuar, kur vjetë kë programi, nëse ka një kompleks ose një gjë që nuk i shkon mirë është, Luana do në antibosha t'ju të lutem, dhe unë i premtoj. Dhe kur i premtoj, unë ditë mbaj fjallën dhe ja them. Po mirë, ti e tishim ke premtuar për një gjupë mua 2000 euro. Po do t'a japë të sezonit. Fjallën të një gjupë mua 2000 euro.